Përshëndetje njerëz, tani ne sot vijmë ke liqeni. Hera dy që unë do lahem, këto se la asnjëherë, po edhe prapë s'është aq vap me ik liqen, s'kemi çfarë bëjmë tani. Tani ne kemi marrë edhe kremin e diellit, si do lyjmë fytyrën. Po presim njerëz të bëhet gati mami dhe Jona, do të thënë mami po bën gati Jonën. Edhe tjerët ne tjerët jemi gati. Na ly balli se aty kam shumë sipërfaqe. Aty vjen dielli. Një erdhi Jona, do e lim dhe fytyrën Jonës. Pira fus telefonin. Hajde këtu, hajde këtu, hajde fytyrën me krem. Ja, ky është kështu që Mbyll derën se liqeni stan, ha, u për çdo gjë këtu, jo vetëm për me ikë liqeni, edhe për ku di unë. Do të më bëjnë një orë vetëm. Edhe ti mi gati një orë duhet vetëm me u mbledh gjithë edhe me iku. A më dil dhe ti. Na mbylla. No. Jo më dil ja. Shiveni këtë që po të Hajde, he, hyr më burr. Ha, qa do? Ta afroj. Ta afroj po. Ma mua po. Po pra. Thuj përshëndetje miq. Hajde. Përshëndetje, përshëndetje njerëz. Sot po bëjmë bismillah me u la liqen. Është la toni me anën, po ishte shumë ftohtë. Sot duket si ditë e ngrohtë. Temperaturat janë 28.5 gradë. Këtu më në makinë, se jashtë është. Nuk e di tash kjo, kaq tregon. Edhe të shohim tash. Jona po ikën para, ja fut në këmbë. O Jona! O hajde moje! E mire ka Jona, në bjesh ka se të konë, nuk ka se të makinë. Hajde Jona! Hajde Pia! Jona, bukuri! Hajde makinë tash, boll. Boll më blodhe plera. Se nuk marojnë plerat që hedhin plerat. Plerat që hedhin plera nuk marojnë. Hajde bukuria babit. Se e pastron bjeshkën. E pastron bjeshkën dhe ne rast makinë tash. Shipe, shipe, fut prapa bagazh. Opa. Opa, ja. Tash i ka e fiksim do të me ik lartë. Hajde Jona, hyp makinë se do ikip. Ha. Hajde Jona. Ja, do hi. Do hike deri aty lart tash. I mur xhepa tash. Si si kthen kokën, a shef ça bëjmë neve. O ba, hajde, do më t'i shkëm neve. Ja, sa na shef që nisemi neve, hikët. Hajde shpejt! Hajde Jona! Hajde ikim në fund do valë. Hajde Jona! A, që janë dhe turistët, do babaj ta marrim Po shpejt. ç'pun kena me turistat mi? Po ja ti fusi i kontroll, Jona. Jona! Eci me makinë se do t'i shkosh deri atje që ty hypi. E shyqyr, he. Hajde. Futo. Mirë, futu brenda. Futo dhe ti, futo dhe ti, futo dhe ti shpejt. Hajde, Hajde. futo. Bravo. Lon, futo. Si si merret fryma? O, lodh, maskaresha. E, mashallah, i kësa. None! Nuqe! Na bone, na bone si kësë E bërë stërvit. Edhe ku ti të tiron dhe ton jashtë. Gjermania u vëllazër. Shive, shive sa shpejt do vrapoj këtu, Elena. Ja, arrim. Kemi në vend. Erdhën ke liqeni. Tashi që qenë do zbresin. Ka ngel si shpreh kjo që qenë do zbresin. Tashi përshëndes me këtë pamje. Spektakël. Më që këtë kapelën time. Ja, kjo dranja ime. Shihni këtë dranën time këtu? Kjo është drane, se s'po për asnjë gjë. Është njeriu më kot. Si? Jo. Jo se nuk di. Se ka mërdarja të ngrohtë? Po, gjasur pra. Si gjasur? Po ke atë gjarpër. Mërdarja është Po për të mbyt, jo për të s'futet ngrohtë. gjithë trupi në ujë, që të kesh shumë ftohtë. Më duket se s'di not. Jo, për natë, unë s'futem tash. Me mira me kapele egzotike fare mira. Me kapele. Mirë, mirë, mirë. Si isha e kënga. Le fare. Kjo s'bo. Ja dhe babi me lopata. Një orë do na iki vetë po frykat. Kjo që ka qull, këtë... Qull se ka qenë. Po qa është, e, gomonia, se unë s'e kam pa ndonjëherë. Ju e ka kalecja ajo që fryn, që e ka kalecja. Ani këtë gomone do ta flym. I, qa friki ka. Pita ka pak kakalecin një sekond. Po, ka pa kakalicin. Ja. A duket? Ka. Kur të më hidhet mu të kamera këtu. Nani pompa dhe vazhdoni fryeni. Ta frym me pompë kalamajt. Ja, ta Shi mësoj mira unë. sa vjen, lodhet shumë edhe fillo ha buk. Mami ba, sa ule me grosë. Lodhet shumë. Që po hani ma? Buk me ves, domate, Dja. domate. Nuk ka nevojë na e demonstrosh kështu, me ASMR. Thjesht do të dinin që po haj. Faleminderit, bëft mirë. Faleminderit. Mos ha shumë. Për herë dhe ju Tani? jeni gati ju mrena. Po kjo është më e keqe se çadra. Tash Kjo jena ma të pakur 480 kg, 480 kg ofësh mami. Lezër do psu tani kështu gjështë të stile. Kjo kjo është ashtu, kjo është. Tani po demonstrojmë fryrjen e gomonës. Fryje. Gjysh pasa shumë re. Fryje. Maro aty dhe ke vendin tjetër për shembull. Se ka dy vende me e fry. Gjithë të hangë, e ha. S'ka më ka fjetë, e di. A do lagë apo do lagë? Hmm? Ju bashku dhe ky bukës. Ai bë. Kjo mama me këtë kapele më shkatërron, ma ke vënë gabim kapelen, ktheje parç. Ve fjongon, bravo, bravo, po po. Shumë bukur. Ani u ndrum të të dy. Ani po e fryn Ana. Ana i ka o njerëz Ana i ka shapkat ndryshe ndryshe. Modere. Një e ka të kuqe, një e ka të zezë. Po na kanë shapë. Kanë hum shampa, shapkat, sa shampat. Unë pak të i kam isoj. O, me zi po pres të lahem, po nuk e di se më duket është shumë ftohtë. Më duket është shumë ftohtë dhe prit të ndiki ta provoj me këmbë njerëz, prit. Ta provoj pak sa ftohtë është. Do të me zbrit pak se kjo është pak kështu si për t'u hedh. Kjo kamera është dhe për më mrena. E shihni këtë tani? Kjo është kështu që duhet të zbresësh, po prit unë po zbres vet. Tani njerëz ky është ujë. Unë do futem pak bashkë me shapka se nuk ka gjë. Vetëm ta shoh pak sa i ftohtë është. Jo, është shumë i ftohtë. Nuk ja keni idenë sa i ftohtë është. O Elton është shumë i ftohtë për zotin. Tani mbase më duket mu, po për të qenë është i ftohtë, sa të dush. Të njerëz që plartë, jo, unë kështu me këtë të rezi s'pas kam ndërmend me u fut me u la. Ose vetëm po më shtyu në një, të bi direkte. Kape mu këtu. Tani njerëz do hajmë Buka, buka. Buk me vezë, djathë domate. Buk, buk vezë, djathë domata. Kemi dhe shaqi aty, po dhe ama vonë. Një pjepa. Okej. Bajde preke shiva, do ma? Po thire se duket. Ky tjetër. Shiva, Mhm. do ma? Po. Po si po, no! Po nuk fryet të ul aty ka jo, më bu, qa bën? Hajde këtu se u gjata, hajde këtu. Por shiva, hajde preke, hajde preke. Hajde këtu se shoh unë, hajde. Edhe, Se du të fryet i gjë tjetër, o tonë, se është... edhe ajo mes. Po, hajde. Po prit, një, edhe 30 herë. Si vaj dutja si ham qefa. Pa si hangë. Pa si hangë, o hajde dute. Nuk fryet më afër, po kjo bë kështu. Mirë. I vend tatës se këtu. Hajde ma e pak ma se janë të marrë të fikt. Hajde, shpejt se po më vjen për diell. Ha mërë burë, si i ke punt? Edhe e fryn kalamajt, edhe shumë frytë tjetër. Se ka dy vende? Po, ka dy dhama, Dy dhama, ha. për siguri. O, qa nostalgjie që kam tani, mu rikujtu komplet pjesa e plazhit. Për zotin edhe mali ka bukurinë e vet, po dhe deti ka të vetë. Tani ku fryhet ajo tjetra? Nes. E ka kështu. Ku? E ka kështu me këtë me majus. Kjo do veç pak, pa, s'do shumë. Të shohim si e ka. Hapu pak Elton. Apo këtë të dhomë. Ta shohim këtë të dhomë. Për ronën e bunecit, majt korabi. Po pra, vërtet, atë po shoh. Po, Ka pak rëra, si? Ku e ka rërën? ja aty. Ana. Ore, kjo pjesa e gjitha, çfarë Që ka më e fortë, po, po, Është më e vështirë kjo, se ma mend ke që ka qenë shumë e vështirë për ta fryr? Po fillim e kam e Po kena pa po ta provoj pak unë ta fry. Po ti e ngërësirë. Jepja Ledit, jepja. Hajë. Fute komën të poshtë. Hiqe Hiqe shapën. Të duhet pa shapka. Po se fut dot. Paj. Këtu. Ha. Është ignorante fare. Ngrija. Fort. Tjera det po bje. Me vërtet? Ha? O, për zotin! Bebe. Nuk atë komodar. E komodar, kupton, po komodar në det. Jipi ti. Ua, po për zotin era det. Ja li vëmë dhe lopatat. Na ka më malli për det, për det, për det. Po si futet këto tash po e marrin krah, është. Po, është çik. Jo me dy veta ande, dy veta këte e mbajmë. Hajde pak, edhe pak. Ma mbaj. E, fuj ato jastiqet, me jastiqet ana. Ku jam? Njërin e pash, tjetrin se di më vë. Jo, një tjetër është prish. Pse o prish tjetrin? Pyetje, Kjo pompa është edhe për çadrën dhe për këtë dhe për të gjitha. Po është një tjetër që është automatike, që e fryn vetë, nuk ka nevojë ta A pësh. do mo, ba. Jo bateri kisha, po keni humat. Shifa do mo. Ja. Ja. Edhe çik. Edhe dy. Nuk do mo, jo. Hikani. Ma a sa to e Ua, sa mirë është kur të hypësh. Kapeni Po si? Më të xhira ana dhe tani. Ku kaloshim që shoshim më tutje ande nga deti, më zite deti, mu vite si për të vjellë, për zotin. Po shkoshim nga mesi i detit, Vini më në det, si po të po jo me bëhi kështu, ose më merrshin mend, me kisha si Ore, hajta tension. kapim Jo, ta gjitha çoj. që kjo është rjesh tu të marrësh rreze dhe Po, të pra. jesh rehat. Po, Po, kapeni dy veta. Ashtu bëheni. Hajde o Ana ta Edhe kapim jastiku? këtu. Hajde, Kapeni. Ana, Po e kap Duke unë. Sa i letë qëra, mo, po duhet me e ngrit lartë. Kujdesni. Ka me ndani i gjapër pra këtu po. Kujdes se më na çata për ferra. Pse më el shovo e këta? Edhe pasi. Jere me shafë. Ashtu. Lanja pak, lanja! La e mirë, Oltan. Me kohë pra. Shkore la e me dorë aty. E, o le do iku po maje. Nuk i kënja se po e kthej kështu. Po me kom la e me dorë, Oltan, fut ose nuk të hanë. Po jo pas e kam ftohtë. Mos e këto mos bëj gaf, mos bëj gaf. Jo, ma jo, po po. Pastroj, no. Qa e të bë, moj? Në shty pak. Jo, jo, hajde këtë se kam pastruar po. A se pastrohet veti bi. Aptoj. O leke! O le, do të bëm! Ja, me rroba, ja me rroba, prisja, me rroba, prisja. Iku, kënanja, o idiota! Hiqe, hiqe, hiqe. Prisja me shaka, prisja të mbi shaka, prisja të mbi shaka. Jo, hajde putim të kolonja, hajde. Po hiqe rrobat. Nuk e putem me rroba, si ju të Mos guxove më shtyë ka po. Shtyhem ja aty, për zotin shtyhem ja aty. E, në ujë në Elton, Elton, Ana. Lady, me bë me lujt në ujë zit ju. Ma afro pak ato. Elton! Nuk ka shaka në ujë. O do, do futem. Lage në breg, bëj ça dush, atje ke ujtë, ke komondja jo. Ana po afron pak pa hyp. Pse më lagë, mo? Po më tha, a, për t'u lake. E, ti për t'u lake. Po prit. Hajde, mu Ana. Prit, e idiot. Kjo është idiote farë, mo Ana, di t'i japësh. Më nuk pasë se marrë mundimin kur të di. Që ti e thua ne? Veç hidhu moj! Po si t'hidhem, ah, Hidhu moj aty! ore të hiqem me bluzën. Hajde ne po iki tani me pafshim. Hajde mirupafshim. Oj grua. E veç kishte qenë kjo jetë për ty. A bëjmë bismillah me dronin një herë, me këtë nonën, me shpirtin. Shëshoj një vend aty, shkele me kombarin, me dur. Mbi batanije më burr më Po mirë. mbi batanije, po be- do të jetë shesh dhe mbi batanije, se kapin e ligat. Ah, po këtu ka vetëm bar, si ta bëj. Po vene batanijen aty ke bari shkortën e shtype. Ata shkul bari. Po jo për mirë, ve vetëm batanijen e bëhe si të shesht. Aha. Ta shohim tash. Opa datë. Nona shko ke, shko lau. Shko lau shpejt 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 ke motra ke motra ke leti ke leti ke leti ke leti ke leti. Hajde, ç'a do makinë merre, ha. Futu. Futu. Hajde bi. Ja se po vjen. Se ka fiksime, do kthehet një 10 herë, herë 15 herë. Leti shifjanën. Opa laçe. Opa laçe. Ledi, Altan. Hajde prap tu. Ja, do i Jona tani. Me i ku Opa Jona. Ka që kishte fiksimin Jona. O Jona, hajde. ka thot. Ja ul aty. Hajde, hajde mirë. Hajde na veç ik buk. U fshi me përshirë. ja boni atë dete njona, ja, bë banjo dielli. Si bukuri që është. E bë banjo dielli pja ime. Me këtë pamje që është këtu. A ka më bukur jo? A ka më spektakël jo? Qa duhet më nga jeta? Bija ime speciale shtri këtu me pamje nga liqeni nga malet. Gruaja varet të nenjë të veqele. Kalamojt tu bo xhiro me gomone në këtë spektakël. Edhe kjo qepsira që qesh tash. A qepsir? Jo përshëndesin njerëz. Subscribe! Subscribe se na duhen të 51.000 veta. Që t'i bëjmë 100.000. Një intervistë babi, çfarë pyetjesh mund t'i bëjmë? Pyetja numër 1. Të pëlqen si quhet kjo? Sporti kanoe, jo, çfarë quhet kjo? Tip kanoe. Të pëlqen t'i japësh kësaj? Po, më pëlqen. Do të jem vetëm, jo ju, se jeni vetëm të lash. Sa subscribes mendon se do kesh për një vit? Sot një vit. Sot një vit do e kemi bërë 100.000. E ke Ishte e vështirë, 80, 90. Po dhe i ke 100 e mundur, është e Unë thash do thoje 1 milion si mami, mami do kishte thënë 100 milion. mami. Mami thot 100 milion. Po po du Me njerëz emër të bëhen ato dhe për një muaj, me 2-3 video që shkojnë nga 400-500 mijë, për shembull gjithë njerëzit që është ato janë njerëz, janë që e shohin. Po duan me bo subscribe, do të bëhen, po puna është që do të jesh njeri me shumë zemër të madhe. A nuk e ke bërë? Ku mendon se do jesh Tu tu? mendoj që fiton miliona me YouTube, pra me sa bëj. Ku mendon se do jesh për 10 vite? Mund të jem të varfër, mund të jem varr. Zeje se nuk vdes. Zeje se nuk jem Mund të jem bo gjysh me shpresë Zotit. Mas 10 vitesh. Po. Po ja, më vonë. Y, Mas 10 vitesh. Jo, mo mas 20 Do vite. dalim. Kush mendon se do plaket më shumë? Ti apo mami më shpejt? O man, gjoje! Hajde tu. Po mami më se ka bërë. Mami ka inatit filloi të notohet. Mami plak edhe shi se ka bërë s'ka takat. A mendon se jeta është po drejt? Gjë, ku i që këtu pyetje mi? Po kot. Ço që ti Ja, ja, nuk është jeta e padrejtë, jeta kështu Po është. mendim tim është. Ja, pse është e padrejtë? Po se për shembull, nuk janë gjithë njësoj, për shembull disa lindin në familje të pasur, nuk e kam për këtë hat, disa lindin në fshat. Kështu është po drejt. Tjerat ka mundësi me ikë nëpër shtete e gjë, dhe tjerë s'kan një kasje jashtë shtetit, Po pa më drejt. lindesh fshat ose i varfër apo mos lindesh fare. Po jo, po pse? Po pse do ka lind fshat dhe të tjerët kanë lind të pasur? Se ne nuk i zgjedhim dot as prindit as. Prandaj po them që është po drejt jeta. Kur vim në jetë. Ti ishin gjithë, Si do ishin ishte gjithë Po tamam. mirë më janë se edhe ato për shembull që Si kanë do- fatin, që kanë lind familje të pasur, kanë halle të tjera. Ore, gjithë kanë Secili halle, ka po halle se të më veta. shumë halle kanë. Ore, to që jetojnë fshat Nuk për kanë shembull. halle ekonomike, po kanë halle tjera që nuk i zgjedh leku. Po mi më unë po them për Ore, po të bëj pyetje të Ekonomi. vërtet, mendo mirë, jo shpejt e shpejt përgjigjet. Më mirë të lindesh i varfër, në fshat, majt malit, çfarë si ka? i varfër, pa buk. O vlla Ana, pse fol kështu se Ana, Ana e Po, pasur ka Ana, do lind. kthesh përgjigje mendo. Me Big Market. Jo, mi mos i është fare. Market. Po mirë mos lindesh fare. Po. Po mirë. Po pse t'jetoj unë? Nëse ke probleme Varfanjake ku mund mund më mos lind fare. Që se ke probleme, jepi fund. Ky është momenti. Ore Ana, Po për shembull këtë pamje që ke ti, këtë vend që ke ti, se vetë ndrojnë ti këtu. Po pra ne po them, pra ja ne kena kështu ti s'vin dot. kjo nuk Pse do s'vin të thotë, dot? Po Pse është po drejt? diçka tjetër që ti se ke. Po pra, ato Po jo, Se pra. gjëra, ja. S'ka lidhje. Nuk do të xhelozosh kurrë për. Nuk ka nuk xhelozoj, po thjesht them është jeta e padrejt. Po të gjitha gjërat në jetë nuk do të Po pse një rob për shembull është me kancer, tjetri s'është? Pse është e padrejt jeta? Po ashtu e ka dhënë Zoti. Po po pse? Po mirë më ti qina njëri s'ka ka hall me kancer, Jo, tjetri. autizëm, ashtu e ka dhënë Zoti. Po pra pse? Ashtu si që do ta shijosh. Ik fol me Zotin pyetem pse. Ik me mamin se. Zoti mod dhe Zoti mod ka drejtë. Unë për vetë s'du të bëj kalamaj. Ty të sjell në kotje? Bove zonja punon, mëso, edhe bëj kalamaj plotësove të gjitha. Po s'desha mos Ah, bëj. ti vi shkurti që thosh nuk bëj. Po Po anash bota është e padrejt, nuk nuk. Jo, s'është e padrejtë. Ti që je nënë që do sjellësh shtëpinë jetë, puno. Ai sa të kesh. Ose s'puna vetëm ke ekonomia, pra vetë the që s'është ke ekonomia e gjitha. Pse ti zëri se thonë kalamajt e mi për hallet, jo mos si s'bëj fare dhe jam rahat. Ja, ke gabim. Po jeta prandaj se ka halle është e bukur mi bi. Po po, ka halle. Po mos kishte halle Luben shtëpi. Luben, Do do ishin ishe Luben nuk e halle, Do ishin mos ka krejt halle. njësoj. Si? Do ishin krejt njësoj. Po s'do kishte kuptim fare. Po pra. S'do kishte kuptim e punu. Ti punon se shet dikë që ka ecë përpara, edhe do të arrish atë. Ai tjetri ka dikë përpara, do të arrijë Po ja tjetri. ca për shembull janë shumë të famshëm edhe kështu tjerët s'janë. Ah, Po ti të bësh i famshëm. Po pse Pastaj çdo bëjnë të shumë famshëm? Hidhën liqen aty Ana. Po nëse bën diçka të mirë me vlerë gjithë bëhen. Po po mirë. Po. Po bi ti që je i famshme. Po çaj famshëm se më famshëm. Edhe unë bash qa për qa ke fituar në gjë, ka ndryshuar jetë, ke bërë në shtëpi, në makinë të re, në në gjë luks, qa ka bërë. Po nëse na ishte të famshëm po bi. Po dhe me qelmi. Ne jemi kështu si jemi, edhe mu bë me 10 milion followers, ne prapë kështu jemi. Po e di që jena kështu. Se ne s'kemi bërë reklama më shumë, se gjithë duhet ta dhe shfrytëzojmë. A kom bërë ne reklamën, a ke pa që sa kanë shkruajt? Tjerët bëjnë, ne shfrytëzojnë. Unë mendoj që nuk kemi atë çmim në atë vlerë ashtu si shkruajnë njerëzit. Mendoj se duan ta shfrytëzojnë. Nuk më mirë një paqe fare me lekët e mia se sa bëj reklama me 100 euro, me 200 euro. A do të marrë 1 milion shikime. Me 1 milion shikime në televizor do të paguaj 30.000 euro. Edhe se din se sa merr, se nuk ja tregon njeri. I paguaj jerm, nga 10.000 euro, nga 20.000 euro paguaj. Kështu që neve të rrjeteve sociale na shohin si përfitim. Se thon budallëk, do s'marrin vesh, njerëz thjesht. Si mendon njerëzit e lig lindin atë lig apo bëhen? Të lig. Lindin, po si lindin çfarë është lindin? Po ja, e shef edhe këtu është e padrejtë E cili kanë gen, e kanë gen, ashtu ka nonën, ashtu ka babën. Ka raste specifike që edhe nga trëndafili del ferra, po janë ne po flasim për 90%. Po e pa shef është e padrejtë kjo, pse do të lindja tjetër i lig? Se Por ndoshta edhe s'lind, se unë s'jam gjitholog, nuk i di gjitha, po dhe nëse Lindi, për s'lind, ai shembull, a bëhet ka nga lindë familja, lig apo është nga bërë? mënyra e jetesës Jo, po e pa drejtë, është pse do të bëhet ai lig se ka familjen e keqe? Ose, ore, kjo që thu ti, që është e pa drejtë jeta dhe s'bëj fëmijë, s'bëj këtë, s'bëj atë, kjo është i hikësh përgjegjësive. Njeriu duhet të marrë përgjegjësi. Edhe nëse është diçka gabim, ti duhet të mundohesh ta bësh drejt. O po unë thash, pse ka faj ai që lind me familje të keqe që të bëhet i lig? Ai se Ore nuk do të thosh. Pa i s'mund dali i mirë me një familje të keqe se i bit vugjit dhe më mirë bëhet i keq janë gjithë njësoj. Po si, po pastaj vonë ai Rume, se dënohet. rritet, përse njeriu kur lind nuk din asgjë. Asgjë. Përveç me. Fillon nga zero. Unë i kam kupton? ditë Edhe ai do mësoj sjellje, veprime, fjalor, çdo gjë, edukat në atë familje që rritet. Po pse? Tash Që se po çfarë bën asi familje? mami. Pse dënon Zoti ato që janë të këqij që pa to kanë një familje të keqe, çfarë të bëjnë, ato s'kan faj. Tash i ke punë e Zoti pyesni mamin. Se u smorve. Po po them pra, Hajde marri mamin po po të bëjë gjë të këqija se lindi me familje të keqe, ai s'ka asnjë faj se aty ka lind. Pse do të A thotë është 100% e sigurt që edukata merret nga familja? Jo. Pa. Unë them Doni unë them për shembull e merr nga 60% rruga. familja. Përqindje se ndaj, po Unë them 60% nga familja, 40% nga vetja veta dhe nga shoqëria. Nga shoqëria. Edhe nga vetja vet. Shoqëria ndikon sa jeni ju të vegjël, se kur të rritesh në në Po kur je i vogël, se pastaj Unë s'm plas fare për shembull për sjelljen e shoqërisë time. Se ti Unë nuk ke Po them, shoqëri. jo se do bësh Po pse ku ke qenë si ta neve, ti sa neve Me s'ka instinkt unë s'ka pak a vlerësuar? shumë kam dalë si nona, si baba, kom sa të nëna, sa të babës. Unë që vese. Ore, unë po të them ti ku ke qenë sa neve s'merresh me shoqërinë? Jo, nuk kam, jo, merresh apo nuk kam pas komplekse si ju, ju keni shumë. Ço kompleks? Ju të gjithë, që nga Olta deri ke Toni, të gjithë keni komplekse. Po sa ashtu po shoqëria sot, normalisht do të kenë komplekse. Jo, Këtë vese keni marrë nga nona juaj. Unë nuk kam pas. As nuk kam pas, as nuk kam, as nuk do kem ndonjëherë. Se po të kisha pas komplekse, nuk do... O babi, kisha ne kena nejtë komplekse si nga shoqëria, se edhe shoqëria jonë ka komplekse nga neve. Gabim, shumë edhe ti gabim që i gjykon. Po nuk i gjykoj pa ato kanë vet. I bën i bën shaka, jo ke dashu, jo je je kre bukur, jo je vesh keq, kjo është që ndikon ke ke tjetri. Por shoqëria gjithmonë e ka pas këtë punë dhe do ta ketë rëndësi ka që ti duhet çdo njeri duhet do të piqet vet, duhet ta kuptojë që nuk është e rëndësishme sepse shoqëria ti ndarke kur vjen, a vjen ke shtëpia jote? Po. A? Nëse do bësh nën, do bësh e rritur, do punosh dhe sigurosh vetë jetën tënde. Nuk ta siguron shoqëria. Shoqëria Po i bie mos kena aty është. shok ne? A? Po i bie mos kena shok e shoqe? Jo, Ti kesh, por në mendimin e atyre duhet ta zerosh në gjërat që ti mendon se janë të mira për ty. Pavarësisht se kundërshtohen nga shoqëria. Edhe edhe instinktivisht tash i s'kemi çfarë bëjmë, ndoshta mund të jetë gjithë bota kështu, po po flasim për Shqipërinë dhe për shqiptarët. Në moment që ti bën diçka që është mirë, shumica e njerëzve nuk t'japin kurajo. Jo, po je gabim, jo le nam, jo kështu, jo ashtu. Faktikisht, unë 10 vjet rreth sociale, të gjithë keni qenë kundër. Në fillim. Të gjithë pa përjashtim, baba, nona ime me të pas, mami, fisi të gjithë, gjithë ka qenë kundër. E tash Ama sot- tani duam me dal vit. Sot nuk po them 100%, 99% të gjithë duan të vinë të bëjnë foto, dalin video ose edhe nëse s'duan se është jeta atyre private, më thon bravo qoftë, ke dhënë një shembull të mirë. Po këto ishin që dje thoshin jo. Je gabimi, je baba pesë kalamojve. Ne ti bëjmë një xhiro gruas tash. Pse do ti po nga para. Ta shlojnë liqen, ma e, ma e. Triqe. Ha. Mami hip. Ua, e shemi. E qau, e qau, e qaf tuk. U të shaf tuk, u të shaf. Ulaka, më bëna ujë. Po rri drejt do të bofsha jonë, rri drejt. O marr topi ju. Po thash mi është me ujë. O marr topi. se- Ha, jepi tani jo ba. Po tash me tuta, Vini i ftati. me tuta të hysh në liqen vetëm ti e bën atë punë. Punë e madhe, maloke jam. Maloke! Më bë me ra unë në burr, mo. Tash i vetë krujti grue. Unë u jap. Je tash i tre veta dhe s'bim, sa ana s'bën shaka. Kurse 5-6 veta të ishim dhe jonën, lëviz jona. Po me rak po di që më rritesh. Inshallah jo me të myt zotit myt. Po dalë ja defos, defos gishta të di më këto. S'mbrahen. Edhe këtë. Ha, jemi, është mirë. Bëjmë po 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 kthejmë. pse më ze mu liqeni më burr, ne deti më zeni liqeni. Ç'a të bëri? Më ze më vjen për të vjedh, Tani? për zotin. Sa e marru me jemi. Vjen për të vjedh me mend. Më E? tensione si duket. Kjo mami sa më. Se marr vesh aka. Hajde do hidhem këtu tani. Jo, jo, Ana, se mos më hedh në mu. Me hidh, ama po mos më tond mua e bi unë me kokë. Oh, me rama, ç'të bësh të bëj thashti ti të Zot larg qoftë. Unë s'di me bën ato, më mytëm kap paniku. O le të po shpjegoja për vitën në netës. Po të vite, po s'kam merak. Këtu e letë, mund ta bëjnë ku duan. Ndash këtu, ndash këtu, ndash aty poshtë. Edhe këtu, në përgjithësi njerëzit që vinë, thy, që vinë me kamping, këtu është pamje më e bukur. Here. Që është si pamje. Pastaj ju mund ta vendosni ku doni, thy, si ta doni. Neve s'na prish punë. Jona si gjithmonë për t'i futi kontroll. Të gocat kishin frikë me nejtë atje ke liqeni, se shifshin ato djemë sa çuna. Edhe mendoni kështu dhe deshin të flejnë afër nesh. O mi, që isha unë me mirë me Jona, po rrinim aty këtë çadra ke makina, për unë qa quhet, në breg të liqenit. Erdhi nuk duknin që ishin drëmra, haj, haj, tash haj, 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 di unë, qa është. Edhe tha, na i njifi ato djemë atje. Thash, jo, si njofim. Na kanë ngacmu, kemi frikë, a mund të rrim këtu afër jush. I thash edhe afër nesh mund të rini, po me, kuptohet me gishta, me dur, i llaf anglisht, tre shqip, po rëndësi ka që u kuptu. Pastaj pra më mirë, thash prisin këtu se do thras my daughter. Këta sorrati këtu, që është me qinë komplekse, që është qike çmendur. Gjithë çmendur janë familja ime, vetëm unë jam tamam. Ti i pari. Vetëm unë jam tamam. Edhe kjo ishte mes liqenit tu la, jo me zor erdhi tu tu la, edhe kjo kërthiste, unë i thosh hajde, hajde, kjo thotë më lëra hajde se jam shpejt, se s'do vi më avion. Nëse këto janë për shaka, përfundimisht erdhi kjo, doli në breg, filloi të bëjë çmendur, u tha atyre jam e lodhur, ju lutem më falni. Kujtu ça nga rrota. Edhe O një tjetër për ta shpjegoj pak si ishte. pastaj edhe ata shpjegoj kjo. Ha. Tani. Unë isha me Anën me Tonin, ne kemi atë gomonen, do ta keni pa tani deri tani ke video do e keni pa se do e hedhim. Tani mu këto më shtyni nga gomonja edhe unë rash, po tani nga mesi i liqenit që gjithë ky liqen të vish deri në breg me not dhe unë që nuk, jo se nuk di not, po nuk di në not profesional, unë di not sa mos më u myt. Dhe me atë notin që bëj unë, unë du 2 orë me ardh nga atje ku isha deri këtu. Se po të hypja në gomone, nuk hypja dot se këto nuk më leni, se kujtoni se isha të të bëj shaka unë ndërkohë që u thoja, më leni të hypin gomone që ti iki më shpejt se po më pres, po më pret babi se kanë ardhur turiste dhe kanë duan të folin anglisht ose dia fare se çfarë halli kishin ato, po thjesht me që këto si anglisht do i rregulloja unë, që unë më shumë i ngatrrova se sa i rregullova. Edhe erdha unë, si erdha, isha super e lodhme, si isha lodh. A kuptoj, bëj 2 minuta not pusho. Edhe këto tani më thanë mu kështu kështu, më kanë na kanë ngacmuar ato çunat, ato ishin çuna të ria, kuptoj shqiptar. I kanë pa kështu të huja. Ishin adoleshentët. Ishin adoleshent, i kanë pa kështu të huja, kanë thënë, pa le që u kanë thënë ai llaf, po edhe këto nga që kanë të, ku di unë, për Shqipërinë, treme, një llaf të vogël të thush, duket sikur Ata do e kenë bërë një kompliment, i kanë ngacmuar. Po, po, pra, ato nuk e dinin që ne rrinim këtu me muj. Mendonin se ne ishim si këto tjerët që vinë te liqeni, që vinë për mrena ditës ose flet një natë dhe ikje. Edhe i tham, na tham për shembull, a dini ndonjë vend ku mund të rrim që është i sigurt, se kishin frikën akoma të atyre çunave. Edhe ne u tham po deshët mund të vini aty afër stanit tonë, e kemi filan vend, ja. Edhe mund të rini aty afër nesh, edhe na kupton e familje kështu, normal që janë të sigurt se të bëjmë në atyre. Edhe shumë faleminderit kështu ashtu. Kur shku ke stani i tregum i vend, që është si tip Po. pamje e bukur, aty vinë shumë veta që vjen çadrën. Jo, jo, sa nuk du më të dum këtu në rrim gjithë me mbrapa. Po, do më thënë, donin të rinin Sepse mendojmë që mund të na vinë prapa ato. Po, Na ishin të merru ishin trem shumë. Do më thënë, ne u sugjerum një vend që ishte edhe me pamje të bukur, nuk ishte pjerrë, ishte sipërfaqe e sheshtë, e drejtë, mund të rinin rehat, se ato kishin tentat e veta kështu të vogla, çadra të vogla, edhe mund t'i venin aty, po nuk pranonin, donin të rinin sa më afër nesh edhe po t'ishte territor jo shumë i favorshëm, Ne i t'ishte thamë, keq. po mund t'ju vi Jona të vizitoj. Po, u i tham edhe për Jonën që e ka kështu që shkon. Do të kontrolloj Do të vendin. kontrolloj vendin, po ato aq shumë ishin tren sa që thonin le të na vi, thonte, s'ka problem. Plus që ato kanë më shumë njohuri për autizmin se shqiptarët. Shishe, shihni jo miq si kanë shishet e ujit, prit më jep një shishe që e kanë kështu me gjethe. Kanë shishet e ujit, nuk e di çfarë firmë është, nuk ka rëndësi, janë të huaj dhe brenda të shishet e ujit kanë fusin gjethe, gjethe kështu. Ish çan këto mente. Si gjethe mente duken. Nuk e di për çfarë arsye, do të pyesim chatin çfarë arsye ka që i fusin të gjethet. Për aromë, Për aromë, për kështu. ose mos ka ne kalori. e gjellë. Nuk e di, po që ne ku kemi marrë shishet edhe po ikim në një vend këtej me makinë, domethënë, se është çik larg. Është një burim shumë shumë i ftohtë. Edhe është një burim ujë, po super ujë i ftohtë edhe ua morëm gjithë tua mbushit aty, pra këto si gjynah se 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 kanë ku t'i mbushin. Ore ka ujë edhe dhe atje ke ne, po nuk është aq i ftohtë sa ç'është këtu, edhe këtu ujë i ftohtë duhet. Është atje po është mëngjes dhe në darkë. Gjatë ditës ngrohët nga tupi. Po, kështu që ne tani do ikim të mbushim shishet, do mbushim edhe shishet tona, se ne vim dhe për shishet tona këtej. Për vete erdhët. Po, për vete. Pastaj ë, do kthehemi prapë te liqeni se nga që s'kishim vend te makina edhe do marrim atë gomonën e madhe, ta vim bagazh, edhe një dy komardare budalliqe kështu. Edhe do ikim te stani. Tani jo njerëz jemi këtu. Këtu mbushim ujë, nuk e di a duket mirë. Ne s'dojmë të gjetët më. Prit se duhet ta fut, duhet ta shplash me ujë dhe pastaj. Tani jo njerëz është Ana duke mbush shishet e ujit, kut e ujit. Ja kjo është, ky është procesi i mbushjes. Ky është njerëz është shumë i ftohtë, një që duket kështu si ujë normal, por është super ujë i ftohtë. Kemi dhe shishe të tjera për të mbush. Jemi komplet larg liqenit. Ja, guri i Slatinës. Guri i Slatinës është ai atje, ne jemi atje poshtë, domethënë jemi goxha lart. Edhe për ne do të vinim me makinë. Ja, njerëz liqeni, sa bukur duket. Edhe malet. Këtej. Pastaj kemi Anën me Tonin të mbush ujë.